Artistët që kanë lëngjuar në muzikën qytetare dursake, çdo vit bashkohen për t'i dhuruar sërish publikut të njëjtat emocione si dikur. Antologjia e këngës dursake është takimi i përvitshëm i gjeneratave të artistëve, që sipas Ministrit të Turizmit Blendi Klosi, përbën një vlerë të shtuar të arkivës tonë muzikore. Duke nxjerrë nga arkivat, por duke aktivizuar edhe ata që janë sot aktiv në fushën e muzikës dursake, edhe duke i prodhuar Dursit një ngjarje që besoj do të bëhet më gjatë, pasi brenda saj janë vite të eksperjenca, por mbi të gjitha është lodhja që kanë kaluar kaq shumë artistë në vite të vështira, kur kanë arritur të prodhojnë artin dursak. Sot mbase duket sigurisht është më e thjeshtë që të prodhosh muzikë, por sot është shumë e vështirë që të prodhosh emocionet që kanë prodhuar kaq shumë mjeshtra të muzikës dursake. Turizmi kulturor i ofrohet jo vetëm qytetarëve dursak, por edhe çdo vizitori që njeh këngët e traditës. Një aktivitet shumë i mirë i cili afrohet jo vetëm auditorit dursak të vjetër e tri, por afrohet edhe shumë turistave që janë sot në zonën e Shkëmbit Kallajës, e cila është shtruar një destinacion turistik. Kryebashkiake e qytetit të Durrësit, Valbona Sako, shpërndau certifikata mirënjohje për 23 këngëtarët pjesëmarrës në antologjinë e këngës dursake. Zoti na im Kërçuku,